Learta tregon çfarë nuk i mungon asnjëherë kur i vjen nëna. Learta Jakupi publikoi një ëmbëlsirë në Instastory. Kështu, duket se e ka pritur nënën që i erdhi në vizitë. Ëmbëlsirat asnjëherë nuk mungojnë kur vjen nona, shkruan ajo krahas imazhit. Ndryshe, nëna e Learta Jakupit, Drita, shpesh ndan recetat e shumta me ndjekësit në rrjetet sociale. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.